Përmende glaukomën disa herë dhe po më vjen me i thonë si hajdut i shikimit, sepse është. E ke gjithë shumë mirë realisht se qashtu është realisht. Sepse, pse? Nuk t'jep ndonjëherë asnjë shenjë. As nuk t'jep dhimbje. Skuqet ndonjëherë syri, po largohet realisht. Kështu që ai pacient zakonisht mund ta prek vetëm njërin sy. Ai pacient gradualisht ka me e dëmtu fijen nervore pa e vrejt hiç. Dhe kur vjen te na, domethënë, është a vonë. Që ma është vonë. Është fija nervore, është dëmtu krejt, s'ke mundësi, pastaj na këtë punën tonë e bojmë t'ja rujmë syrin tjetër. Kjo është paktën që të jemi vigjilent. E tha dhe doktori që një herë në vit kontrolla për syt është e domosdoshme, sidomos ata që predispozitat me trashëgu ndonjë smundje të syve. Për shembull në klinikën tonë, në klinikën gjermane të syrit, çdo pacientit e bëjmë matjen e tensionit të syrit. Pavarësisht për çka ka ardhur. Për çka ka ardhur. Se është një farë screeningu. Se ma jep një ide realisht. Se varësisht ai kur s'ka pas diçka, e shoh, pastaj.